Përshëndetje të gjithëve. Sot ka qenë një ditë pa zakon për Tiranën. Një ditë ku u audesht merrni një vendim të drejt, por jashtëzakonisht vështirë. Tëm një vendim drejt sepse diskutimi për një teatr të ri ka qenë një diskutim prej 70 vitesh, që në momentin kur periudha e përkohshme aty e pak viteve të luftës mbaroi, për të hapur një diskutim tjetër. Çfarë do të kemi si një dërtesë permanente të teatrit kombëtar? Ajo ndërtesu sa ju ndër vite, si për gjyqet popullore të asaj kohë, po pastaj dhe për funksionet tjera, pastaj edhe kinema, pastaj sërish teater, pastaj bingo, pastaj sërish teater, një ndërtesi ashtë zakonisht amortizuar. E filluam këtë diskutim, pra këtë raund fundit të diskutimeve të këtyre tre viteve, kur propozuam një teater tri me transferimin administratës rënë në bashkinë e tiranës. Kishim një projekt për pazartëri, për bulevartëri, për një brek të ri të lumitë, për një pjesë të re të liqenit, për një shesh të ri, për një kalat të re, edhe sigurisht edhe për një teatr të ri, bashkë me shumë shkolla, rrugë edhe investime të reja, që i kanë hi e tiranës për një 100 vitet e dyta. Pati një diskutim shumë gjatë, kam qënë në 12 takime, në hotelit kërësore të qëndrës, ku imi takuar non-stop, edhe ma ta që kanë qënë kundra gjithë shkaje, që në fund fare ishë një pakicë, edhe ma ta që kanë pasur kundështime me pjesë të ndryshme të procesit fillimisht nuk u preferua një teatrë që të kishtë të kullë sipër, da i rrasi variantë, qeveria dhe bashkia u tërhoqen, bërë një hap pas. Pasta ju kërkuar që të kishtë një mundësi për të financuar, duke u siguruar që nuk preket fare toka tokaj teatrit, pambarësisë se një investim privat në tokë të bashkis, do të ngushtohi. Bëm prap një hap pas, edhe qeveria dhe bashkia. As një centimetr të mos i preke teatrit komtarë. Pasta kishte kishtet një pjesë tjetër që kërkohen të që kjo mos bëja asë nga privati. Dhe kur artistët kërkuan më shumë se sa privati mund të ofronte, ne thamë me artistët. Nëse këta kërkojnë një pjante, kërkojnë skena që rotullohen dhe nën në vetë. Që do shta kushtojnë më shumë se që mund të paguaj privati me plan biznesin e vetë, atërë do t'i themi jo privatit, do t'i themi po publikes, dhe do t'a financojnë vetë projektin e ri. Gjatë gjitë këti procesi, këture 12 takimeve të hapura, por dhe i qindra takime individuale që unë si kuretarë bashkia kam bërë me pjesën më të madhe të komunitetit të artisve, ne sigurisht kemi moderuar qëndrimet tona. Por në një negociat nuk mund të marrë gjithë shka. Ne nuk mund të kemi teatrin edhe pa kul, edhe në tokët vetë, edhe pa bërë asë investim tjetër privat, edhe pastaj me para tona, por edhe të ruajmë të vjetërin. Në një qëndër të tiranës, ku janë të gjithë institucionet e rëndësishme dhe jo në një periferi, si bregu lumit apo fshatat e tiranës, ku ne mund kemi uh, tokat lira. Kjo është arsua pëse sa po u transferua prona. Ne me njëherë kërkuam, si që kërkojmë tipikisht për gjdo pronë që na transferohet, që kjo të verifikoj nga institutin ndërtimit. Institutin ndërtimit e vlerësoj në vitin 2018, si një ndërtes të amortizuar dhe të rezikshme, si që pa nga rënja e letë që ju bësot me të prekurat e para. E verifikuam sërish për herë të dytë, dhe institutin ndërtimit sërishta. Kjo është ndërtec e rezikshme. E vërtetuam institutin e monumentit kulturës, si cili tha kjo ndërtec nuk ka qenë kur monument kulturës. Ma dhe në 2007, ata që e përdorën më shumë politikisht këto 2 vjetë e gjysëm këtë betej, e hoqën dhe si mundësi për ta futur ndonjëherë në listat e monumentet kulturës, duke konsideruar gjithë ka krejtë të pavlerë. Pasim baruam gjitha këto diskutime, në momentin që u bëm përnarit e rindë kësa ndërtesë, nëse gjithë do t'indothe se cilit për e atyre, që okuponte atë pronë publike në mënyrë të pa drejtë, pa letra, pa dokumenta, thjesht duke hyrë aty, duke bujtur gjatë ditve të protestës këto 2.5 vjetë, do të rezikon të jetën dhe përgjegjës do të ishte pronari asaj proni që ka lejuar të tjerë të futën atë. Në momenti që institutin ndërtimi dhe dha këtë mendim, njoftuan mbledjet këshirit bashkjaks, si që janë bërë të gjitha mbledjet kolegjale këto ko online, dhe morën vendimin për të bërë këtë prishje, si e ka rekomanduar instituti i ndërtimit. Dhe pas ju verifikuam që jo vetëm që ndërtesa nuk ishte e mbrojtur, si që pretendojnë disa, por ndërtesa s'kishtë që në kur në këtë listë. Dhe është insistuar si do mos për të mos e futur nga ta që e përdorën politikisht këtë betej. Teatri i vjetër i ku. Ta përgatitimi për teatrin e ri. Por teksa kësa përgatitimi për teatrin e ri duhet nëzirin disa mësime. Një nga mësime që duhet nëzirin me që ne duhet bashkëpunojnë duhet të bashkëpunojmë, ta përmirësojmë këtë ide, kemi disa shum, ide shumë të mira, që e kam pasuruar projekti nga artistët, po unë besoj që mund bëjmë akoma më mirë. Sot duhet të shtri dorën kujdo që nuk ishte dhe akort me në këtë bete. Kujdo që ndoshta edhe pse se ka ekspertizën ingjënjerike, edhe pse se ka ekspertizën ligjore për të kuptuar si funksionojnë këtë procese, apo ndoshta as një hurin bazë që jo vetëm që si shte kur monument, por që në 2018-ën ishte i dhe si që pas sot pas prishjes, i gjithi popullit, i gjithi talash, e gjitha të nuk pam një kolon betoni, nuk pam një armatur, nuk pam një gram qelik, ajo ndërtesi ishte realisht rezikshme dhe nuk mund tjetë ndërtesa për të shuar fmijet e këti qyteti në një qimë vitet e arshme. Nuk mund vazhdo të shkoj me batanie, në dimër, apo me peshqirë, qullë djers, në djersë, në verë. Na duhet një teatrë modern, ndaj duhet të ashtri dorën kujdo, që për një arsuës ose për një tjetër, sot zemër në ka Sot ndihet i trishtuar. Sot ndijet që një betej që i mori ko, që i mori energji, doli pa fryt. Doa të ju them që nuk është këshu. Tirana shpia jone e përbashkët. Ne mund kemi opinionet ndryshme, por ne nuk mund kemi faktet ndryshme. Dhe dhe tyre e bashkis është që të vendosim bi faktet, mbi institutet, mbi ingjineret, mbi urbanistet, mbi arkitektet, mbi ligjet e këti vëndi që thonë qëfar është apo nuk është monument kulturët. Dhe në momentin që ky vendim është marrë, ka ardhur koha që të shohim për tek kësaj dite. Ka ardhur koha që të përqafojmë njëri tjetrin, të mos lëm partit të na përçajnë, të mos lëm partit të fillojnë dhe të sulin shqiptar me shqiptar, vëllezër dhe motra kundër njëri tjetrit. Ky nuk është momenti për të përçar, ky është momenti për të bashkuar. Besomni, partitë politike fërkojnë duart ku shikojnë se si ne përçahemi. Dhe për çfarë? Për pasu të pasur një teatër të ri modern, për fëmijët tanë dhe për gjeneratat e reja të këtij qyteti. Ndaj vëllezër dhe motra, Qëfar i ku i ku? Ka ardo koha të bëjmë i bashkë. Kemi qënë të mërzitur kur mbaroj më këndi lodrave. Po sa shumë jemi mikzuar duke të shuar fmirët a i këndi lodrave. Edhe atere u përfshin ojofo, u përfshin konventa arusit. Po ja ku jemi sot. Ishte disa njërez aktivistë shumë të mërzitur, ku ne liruan pjesën e dytë liqenit. Atere Amnesty International u përfshin një tjetër ojofo shumë e rëndësishme, por si që kuptua ishte vendimit drejt. Edhe Romët morën shpite tyre dhe ne fituan pjesën e dytë liqenit. Shikoni Boulevard Dineri, që dhjetë damar i ri ekonomik i tiranë. Shikoni shërin që patëm për pazarin e ri, për sheshin së që një 1913, në audeshin 104 vjetë për të mbaruar një shesh, ku ne shqiptarët bëjmë i bashkë në bëjmë gjërat mërkullushme. Ne po punëmë momentalisht edhe të kalajare, do të shtojmë edhe një herë kajqë kalan, një tjetër projekti kontestuar. Unë nuk mbaj mënd ku kemi bërë një punt të madhe në tiran atë mos jetë kontestuar, mos debatuar, mos jetë e përfshirë politikanësh, që nga kam përqarë këto 30 vjetë, mendojnë vetëm qarë votash do kapitalizojnë kur fusin shqiptarët në shërë. Dhe pas taj, si që patë, shkojnë makinat e tyre luksoze, shkojnë vilat e tyre, dhe ne vazhdojmë dhe therimi dhe shanjë një tjetërit. Nuk shkonë, nuk shkonë. Ajo që nga ka hije është anit bashkëpunojnë. Nuk ka në nëse kemi qënë në antën ndryshme të kësaj barikade dherim sot, po unë sot, me zemër ndorë, dua të ju shtridorë, dua të ju hapkratë, dhe dua që të bashkëpunojnë se si në këtë projekt mund të abëjmë akoma më të mirë se që kemi sot. Në finale, do haruat zhurma, si që u haruat tek pazariri, si që u haruat tek alaja, tek sheshi, tek lumi, tek bulevardi, tek licheni edhe tek lodrat. Në finale, do triumfoj produkti. Kemi mundësin sot të kalon me një produkt cilësor, të dejnë për tiranën e këtyre viteve që vinë. Ju dua shumë, në njëherë këtë kërkon të marrë shvendime shumë të vështira, ndo është a vendimi mëj vështirë jetës time, për të zbatuar vendimin fakt të këshillit bashkjak, por ndo njëherë gjëja drejt do gjukohet me gjaftotësi më vonë. Kemi marrë një vendim drejt një shtemi, në prift e mbara dhe me zi pres, që ditët më që kemi për para, ti kalojmë duke bashpunuar, duke u përqafuar, duke u vlazruar dhe jo duke u përqarë. Tirana është një shpije madhe dhe ka vend për gjithë. Ju falenderojt gjithëve nga zemra dhe panvarsisi si kemi opinionet, kemi shumë rrug për të bërë që Tirana të shkëllqeja komë më shumë.